është, e thashë unë, është sezonal. Është sezonal, është, pra VIP, mund ta themi këtë, kemi VIP sezonal, ëh? Po, po, okay, po. Po për ty kush është VIP sezonal? Diko e ke në mendje, besoj. Sezonal. O Greta, sezonal. E gjete vete e dhe emrin, duke qenë se e gjete vete e emrin, besoj një do e thua. Ju e dini se në këtë botë jeni edhe në këtë fushë, gjithashtu. Linda, je me në? Nuk e dim nëse është Linda me në, besoj do të në ndimë e rritje dhe teknika. Në Danit, një VIP sezonal. Që mund tjetë një, dhe nga këta figurat e cilët duhen të bëhen këngëtarë, sepse unë shikoj shumë të trendin e njerëzve të cilët bëhen dhe këngëtarë. Mund tjetë ndoshta një prezantues shumë i mirë, po jo një këngëtar shumë i mirë. Po, mund tjetë një aktor shumë i mirë që s'është këngëtar shumë i mirë, sepse duke sigur gjithë duan këtë produksionin e këngës. Mu kujtu një, a më me thanë, pa tjetër. Melisa. Kush është kjo? Melisa Leshi nga Përputhen. Kjo? Po. Po, e provoj me këndëm, një harë zdi shka... Se shua në VIP sezonal me Lisen? Po, mendoj që ka ikë. Do me thënë, duhet bëjt diçka shumë të fuqishme që të kthej. Që të rikthehet në treg. Po, sepse lidhja me Antin që e pati e kishte në fokus mediave. Po, tani? Ti vetë tani bën veprime për shumë për që në qendër të medias? Se kam, jo, jo, se ke fare. Fare. Gjithmonë ja vë fajin gjumit. Jo, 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 fare. Jo, me jo, aty ku kam shpërty për shumë, kam shpërty me drejt, kam thënë atë që kam ndjerë edhe pse. Edhe kaq. Se kam vënë fajin absolutisht gjumit unë. Vipa sezonal për ty? Do ta them patjetër, po. Jo, ja, mendoj, jo, jo, bëj patjetër.